unë mendoja që nuk do dashuroja më njetë, po Teo më ka bërë që të ndihem e dashuruar dhe të dashuroj. Dhe nusja më thotë gjithmonë që nusja e mamaja e Teos, mm-hmm. që Gjulia, më duke sigur i ti në dashurim me këtë burin e vogël. You are in love with this little man. Dhe vërtet, të djelat dhe mija janë bërë shumë bukra. Mm-hmm. Se është dita që takohem me Teo, në weekendi. Dhe ti tani, cila gjyshe je? Do më thënë, jaj gjyshja tradicionale shqiptare, që shkon, kujdesesh, i gatuan, këto, apo të duhet jesh pak më e tërhequr për shkak edhe të nusës, se ndoshta bash ndan normat të tjera. Absolutisht. Unë jam gjyshja tradicionale që duhet të sillem si një gjyshe moderna. Që mos t'ja biskota, shumë biskota, mos t'i qoj sarë shkoj sarë vizdoj lodra. Po, me... Po, a i qa kërkom prej teje, për shumë që ti gatuash, kur janë i bashkë? Shiko, te është, në të torë më bush 2 vjeqë, me gjuhët është shumë i gatruar, sepse Elio me Kitin flasin në anglisht me njëri tjetrin, me gjyshen tjetër dhe në qerë dhe në daycare i flet holandisht, unë përpichem i flasë shumë shqip, përpichem shumë, edhe e akoma nuk flet asnjë. Ka pak atë kakofonin për shkak të gjuhëve, po që thuhet që gjithsesi bën shumë inteligjent fëmijët bilinguin, llogarit tani në rastin e ti që ka të treja gjuhët. Ja ku të shikojmë këtu me karrocë. Ata jetojnë në Rotterdam dhe ky është Rotterdami, është një nga qytetet që më pëlqen më shumë. Fillimisht nuk e pëlqeja fare si qytet, sepse është një qytet që ka shumë, nuk ka atë tradicionalen arkitekturën tradicionale holandeze, është një qytet relativisht i ri, sepse është bombarduar dhe është ndërtuar, po tani jam në dashuri me këtë qytet, se aty jeton dashuritë e mia. Të dyja dashuritë e tua. Çfarë do të tregosh? Treja se vjen dhe një lip tjetër në fund të muajit. Në fund të muajit. Pas kemi një lajm. Është prap djalë. Prap djalë. Edhe kur më dha lajmin Elio, djali këtë më tha që mami, nëna dy çuna, ti dy çuna, unë prap dy çuna. Cili ishte reagimi yt? Unë qava si zakonisht. Si zakonisht. Qava dhe puthakitin sigurisht se më ka bërë një gjyshe shumë të lumtur. Sa, për sa muaj ditë? Në fund të nëndorit ose në fillim të dhjetorit. Që nga tani shpejt. Është bashkë me ditë lindjen e Elios. Vjen djali. Do më duhet të kenë një ditë lindje shumë të përafërt. Ndoshta edhe mund të rastisi që ta kenë në të njëjtën datë. Ai ishte. Ti do të dëshiroje. Do janë dy ditë lindje pasaj aty, të dyja bashkë.